Ky është një fakt i vërtetë në fakt, po nuk është vetëm për fakt të nivelorave për të cilat ne do po flasim. Janë një sërë faktorësh, ata jetojnë në një kulturë tjetër. Ata janë rritur me të gjitha të mirat. Nuk u ka munguar asgjë, nuk është dashur që të lodhen për asgjë, kanë pasur çdo gjë gati. Këto janë një nga faktorët të cilët brezi i ri nuk ka sistem imunitar psikologjik, nuk ka antitrupa psikologjik. E kjo i bën ata më të brishtë dhe më vulnerabël emocionalisht dhe psikologjikisht. Unë e them vazhdimisht këtë pjesë, pasi janë brezi që anatemohen shumë. Është vërtet që janë më tekanjozë, janë më vulnerabël, janë më të prekshëm, por janë shumë të zgjuar. Unë mbështes parimin të teorinë e qasjen ku çdo brez është më i mirë se brezi paraardhës. Çështja është se sa impenjohet, pra kemi edhe të mos e përgjithsojmë, sepse ka fëmijë që rriten nga prindër të cilët futen, i fusin, mundohen të edukojnë duke e futur drejt rrugës së studimit dhe janë fëmijë të shkëlqyer, fëmijë që studiojnë, fëmijë që aspirojnë të bëhen dikush. Kanë marrëdhënie sociale më pak të elaboruara, sepse nga frika prindrore këta fëmijë nuk rriten nuk.